Mirëmbrëma zonja dhe zotrinë dhe mirë se erdhët në edicionin më të ri informativ në Radio Televizionin e Kosovës, lajmet e fundit. Lajmet orëve të fundit dhe zhvillimet kryesore të ditës do t'i sjellim përgjatë minutave sa do të jemi bashk, ndërkaq në pjesën qendrore do të flasim me nënkryetaren e Kuvendit Kosovës Aranda Bogujevci, e cila ndodhet në Strasburg ku bashkë me deputetën Ariana Musliu po marrin pjesë në takimin e Komitetit Përhershëm të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Para se të nisim me materialet e përgatitura, juftojmë të ndiqni titujt kryesor për sonte. Kryediplomati Agërvalla thotë se Kosova nuk do të zbatoj variantin e BE-s për asociacionin nëse Beogradi nuk zbaton marrëveshjen e Brukselit. Kosova në agendën e Asamblesë Parlamentare të NATO-s pritet avancim nga vëzhgues në anëtarë të asociuar. Komandanti i KFOR-it Ulutash takon krerët e shtetit me Osmanin Kurtin, ministra Svetla Macedonci diskutuan për situatën e sigurisë. Mospania e deputetëve dështon debatin për qeverisjen Kurti, kryetari i PDK-s sërish thirrje për zgjedhjen. Nisim me materialet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve, seanca e sotme parlamentare e cila u thirrë për debatuar për 3 vjet të qeverisjes Kurti është shtyrë. Nga PDK përsëritën kërkesën për shpërndarje të kuvendit dhe shkuarje së vendit në zgjedhje. Nga AK thanë se kryeministri Kurti duhet të dorëzohet, ndërsa pozita po vlerëson se kuvendi mund të shpërndahet nëse ka vullnet të grupeve parlamentare që janë pjesë e tij. Të hënën, kryesia e kuvendit do të mbajë mbledhje për caktuar seancën e re me 20 pika të rendit të ditës. Pre të mbollë rreth gati 40 minuta e ndërprejmë këtë seancë. Në mungesë të deputetëve, ka dështuar shqyrtimi i projekt rezolutës për 3 vjet të qeverisë Kurti në seancën e sotme të kuvendit të Kosovës. Pas dështimit të seancës, shefi i grupit parlamentar të AAK-s, parti kjo e cila e kishte thirrur këtë seancë, tha se kryeministri nuk do të shpëtoj pa u balafaquar me këto tema, në të cilat si pas ti ka dështuar. Kryeministri Kurti, duke u dorëzu, ka kriju një pozicion për të negociu kushtet e dorëzimit me opozitën, i po ne të kushte nuk i pranojmë, ne do të presim heret avonë, kaputëllimin e ti për mes dorëheqës. Pra është, ka vetëm vënim, se shpëtim nuk ka prej balafaqimit të kryeministrit me opozitën me gjitha këto tema. Ndërsa shefi i grupit parlamentar të PDK-s, Abelar Tahiri, pas dështimit të seancës, ka përsëritur kërkesën nga i dy partive të tjera opozitare që ta përkrahin iniciativën e PDK-s për shpërndarje të kuvendit. Dita e ajt do tjetë dita e fundit për shpërndarjen e kuvendit, apo 30 maj. Pra nëse më deri me 30 maj, ne se arrim një dakordim, pra për shpërndarjen e kuvendit, e hupi mundësin që qytetarët t'ju drejtohen kutive të votimit me datën 30 qershor, apo me 7 korrekt. Pra kjo është dita e fundit dhe ne nuk do t'i ndalim përpjekjen. Rezultatet e krejt këti procesi, se si do shkoj, besoj që do t'ja u komunikoj ditet në vjem kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës. Për dështimin e seancës, foli edhe shefja e grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje. Ajo e ka quajtur të pa imagjinueshme shpërndarjen e kuvendit. Është pak sa e pa imagjinueshme të pritet shpërndarja e kuvendit, kur për debat të 3 vit qeverisjeve ka aq pak deputet në sallë. E lera më të mendohet për një situatë cila do të nënkuptonte përfundimin e punës së legislaturës së 8. Kryesia e kuvendit njoftoi se do të mblidhe të hënën, ku do të shqyrtoj një mori pikash. Ndërto, do të jetë edhe projekt rezoluta e propozuar për 3 vjetë qeverisje të Kurtit, për të cilën do të vendose kur do të mbahet seanca. Gjithashtu, antarët e kryesis në rend dite do të kene dhe caktimin e seancës së re me pikat të tjera të rendit të ditës. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memri Krasniqi, u ka dërguar letër kryetarit të vetëvendosjes Albin Kurti, atit të LDK-s Lumir Abdigjiku dhe të AAK-s Ramush Haradinaj, duke theksuar nevojën për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme. Krasniqi përsëriti se 30 qershor dhe 7 korriku janë propozuar nga PDK-ja si data për mbajtjen e zgjedhjeve. Për të arritur një nga këto data, tha se shpërndarja e kuvendit do të duhet votojë më së voni deri më 29 maj.
LDK-ja i është përgjigjur negativisht kërkesës së PDK-s. Besian Mustafa, zëdhënësi i LDK-s, deklaroi se përgjigjen dhe qëndrimin e lidhjes demokratike, kjo parti ja ka kthyer tashmë ideatorit vërtet të kësaj nisme që sipas tij është kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti. Kosova do të jetë në agjendën e Asamblesë Parlamentare të NATO-s, e cila do të mblidhet këtë fundjavë në Sofje të Bullgarisë. Me këtë rast, Kuvendi i Kosovës synon të avancojë statusin e tij nga anëtar vëzhgues në anëtar të asociuar. Në njoftimin e asamblesë, thuhet se deputetët e saj mes tjerash do të vendosin për kërkesat e Maltës dhe Kuvendit të Kosovës. Sfidat e vazhdueshme në Ballkanin Perëndimor, strategjitë për mbështetjen e partnerëve në rrezik dhe rritja e angazhimit në Jugun global do trajtohen po ashtu në këtë takim, thuhet në komunikatën e lëshuar nga Asambleja Parlamentare e NATO-s. Ministrja e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, Donika Gërvalla, tha se qeveria e Kosovës nuk do të zbatojë variantin e propozuar nga Bashkimi Evropian për themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, nëse Serbia nuk zbaton detyrimet që rrjedhin nga marrëveshja e Brukselit. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, krye diplomatja Gërvalla tha se kërkesat e disa vendeve të Bashkimit Evropian që antarësimi Kosovës në Këshillin e Evropës të kurzohet me hapa konkret për themelimin e asociacionit, janë politike të padrejta dhe të parsyeshme. Varianti që në arsjell në kuadër të pakosë përgjithshme në Bruxell, pra në kuadër të dialogut që zhvilloj me Serbin të facilituar nga Bashkimi Evropian. Dhe vetëm në atë sens, në atë kontekst, mund të shihet ai draft pa gjykuar se a është i mirë apo është i keq. Ne kemi dërguar komentet tona, nuk kemi marrë ende përgjigje për komentet që kemi dërguar lidhur me atë draft, dhe ato i kemi dërguar me njëherë vjeshtën e kaluar. Ndërsa, nëse e shohim që nga kaq urgjente çështja e një formati në të cilin komuniteti serb do të mund të kishte një vetë organizim brenda ligjeve dhe brenda rendit kushtetues të Republikës Kosovës, atëherë në vend që të presim një proces të cilin Serbia e bllokon në çdo hap dhe nuk e pranon si të tillë, ne do të duhet të uleshim dhe do duhet ta zgjidhnim vetë. Dhe në këtë pikë kemi qenë, pra kjo ka qenë oferta jonë. Po, të mos presim bllokadat, ne nuk do ta zbatojmë atë draft, i cili është në kuadër të procesit të Brukselit, pa u zotuar Serbia që edhe ajo të zbatoj pjesën e saj të punës. Prandaj duhet të ndajmë gjërat, ose po e trajtojmë asociacionin në Bruksel, ose po e trajtojmë në Kosovë, por dy proceset nuk mund t'i lidhim bashkë. Presidentja Vjosa Osmani priti në takim komandantin e KFOR-it General Major Ozkan Ulutar. Siç njoftën presidenca, në takim u diskutua për zhvillimet e fundit në fushën e sigurisë, me çrast komandanti Ulutash ka prezantuar vlerësimet e situatës së sigurisë në vend nga ana e KFOR-it dhe ka njoftuar presidentin Osmani për veprimet që po ndërmerren në këtë drejtje. Me komandantin e KFOR-it janë takuar edhe kryeministri Kurti, ministri i Brendshëm Xhelal Sveshla dhe ai i mbrojtjes Ejup Maqedonci. Situata e sigurisë në vend dhe bashkëpunimi ndërmjet Kosovës dhe misionit NATO-s thuhet se ishin temat e diskutimit. Siç njofton zyra e kryeministrit, komunikimi dhe takimet e rregullta janë në shërbim të bashkërendimit sa më të mirë ndërmjet institucioneve të sigurisë. Ndërkaq në njoftimin e lëshuar nga KFOR-i, thuhet se komandanti Ulutash i ka thënë kryeministrit Kurti se veprimet e njëanshme mund të përkeqësojnë tensionet. Ai tha se këto veprime duhet që të shmangën dhe të ruhet koordinimi i duhur mes të gjithë aktorëve përkatës. Edukimi i gjeneratave treja mbi sigurinë do të hyjë si lëndësimore për nxënësit e klasave të 11-ta nga viti shkollor 2024-2025. Pikrisht për këtë, FSK ka nisur mbajtjen e ligjëratave nëpër institucionet arsimore. Një e tillë u mbajt sot në shkollën e mesme të mjekësisë Dr. Ali Sokoli në kryeqytet. Gjitha këto janë pjesë e sigurisë që neve na takon me ditë. Po i informon për lëndën zgjedhore edukimi për siguri. Në Togeri, Lulëzim Statovci kështu u tregon nxënësve të shkollës së mesme të mjekësisë Dr. Ali Sokoli në kryeqytet se çfarë përfshin kjo lëndë. Në shembull, nëse morën pjesën e FSK-s, do ta keni rastin të shënoni sistemin e mbrojtjes. Ta shtrohet pyetja, a ka FSK asistent mbrojtjes? A ka Kosova asistent mbrojtjes? Cilat janë ato? Qysh dokën? Kush punon me to? Çfarë kualifikime kanë ata njerëz? Çfarë trajnime kryjnë? A mundën e jo me qenë se pjesë e tyre? Gjitha këtu, pyetja dhe përgjigje mund t'i merrni nga lënda edukimi për siguri.
Në përmbajtjen e kësaj lende do të jetë historia e Kosovës, gjeografia ushtarake, llojet e luftrave, menaxhimi emergjent, krizat dhe votrat e krizave, shkallëtësi dhe detyrat themelore ushtarake e aftësim për përdorimin e armëve. Aja që kam apostur në si këto është, sa ti e në gjendje nesër me njoftë rrezikun, edhe sa ti e në gjendje nesër me mjoqosa ti rreziku. Sa e në gjendje me kriju një siguri për vendin, për familjen, për rrethin ku të jeton. Nxënësit të thonë se për ta kjo lëndë është diçka e re, por u shprehen se nga përshtypjet e para u duket atraktive. Është shumë e rëndësishme që me pas lëndën edukimi për siguri, për arsye ndaj qasjes, ndaj kërcënimeve dhe perceptimeve negative në shkollë, si për nxënësat, si për stafin mjekësor të jenë të qasur ndaj sigurisë. Lëndën e sigurisë e konsiderojnë të rëndësishme për arsye të shumta, por që mbi të gjitha ne duhet të kemi informata bazike rreth ushtrisë dhe rreth jetës së një ushtaroku. Ligjërata ka qenë rëndësishme pasi na para njofton me plan programin dhe na mundëson një njohuri të përgjithshme për ato që kena me zgjedh në vitin tjetër. Mësimi mbi mbrojtjen do të hyjë si lëndë mësimore për nxënësit e klasave të 11-ta nga viti shkollor 2024-2025. Kjo është mundësuar nga bashkëpunimi mes Ministrisë së Arsimit dhe asaj të mbrojtjes. Kryeministri Albin Kurti deklaroi se ka rritje të stresit dhe frikës tek liderët evropian kur flitet për një rikthim potencial të ish-presidentit Donald Trump në shtëpinë e bardhë. Në intervistë për mediumin britanik Semafor gjatë qëndrimit në Mbretërinë e Bashkuar, Kurti tha se për kraja afatgjate e SBA-s për Kosovën s'ka gjasa të ndryshoj. Megjithatë, ai shtoi se me rikthimin potencial të Trumpit është një frikë në gjithë kontinentin dhe Kosova zbën dallim. Një ditë pas miratimit të rezolutës që njeh gjenocidin në Srebrenicë, ministrja e drejtësisë Albulena Agjiu ka thënë se janë duke adresuar edhe gjenocidin në Kosovë. Sipas njohësve të fushës, pavarësisht se miratimi i kësaj rezolute është i rëndësishëm, ajo nuk do të ketë ndikim direkt edhe për njohjen e gjenocidit serb në Kosovë. To be influenced by a girl who has lost. Serbia do të vazhdojë edhe më tej të mos ngarkohet për terrorin dhe gjenocidin e kryer në Kosovë. Vlerësohet se njohjes së krimeve që ka kryer nuk do t'i hap rrugë as miratimi rezolutës nga Asambleja Përgjithshme e OKP-s që njeh gjenocidin në Srebrenicë. Mirpo ministrja e drejtësisë Albulena Haxhiu thot se janë duke u përpjekur që ta adresojnë edhe gjenocidin serb në Kosovë. Ka një përpjekje shumë të madhe të qeverisë Republikës së Kosovës që ta adresojë gjenocidin që Serbia e ka bërë në Kosovë. Është një proces shumë sfidus, por që po punojmë që të vijmë deri tek përgatitja e dokumentacionit që ndërlidhet me padinë për gjenocid. Ndërsa ligjvënësit kërkojnë që të ketë unifikim politik në këtë drejtim. Edhe ekzekutivi, edhe partitë politike, edhe gjithë duhet të bashkohemi në këtë hetim dhe realisht kërkojmë llogari edhe ne që Serbia gjithashtu të ngarkohet me termin e gjenocidit edhe për atë që ka bërë në Kosovë. Sipas njohësve të sistemit të drejtësisë, Kosova nuk do të ketë përfitime direkte nga miratimi i rezolutës për gjenocidin në Srebrenicë. Megjithëse sipas tyre vendi duhet i koordinojë veprimet me partnerët ndërkombëtar në mënyrë që Serbia të mbahet përgjegjëse për to. Në rastin konkret nuk bën fjalë për ndonjë përfitim në raport me Kosovën, thjesht do të thotë Kosova duhet të marrë mësim se si duhet të veprojë tutje mirë, po në kuptim të çështjes së Kosovës, të raporteve me Serbisë, të dialogut e tjerë e tjerë, nuk mund të themi se kjo rezolutë pa paraqet ndonjë përfitim të drejtë për drejtë për Kosovën në këtë pjesë. Në total që nga përfundimi i luftës pa marë parasysh se çfarë nacionalitete janë gjykuar dhe dënuar, nuk është bërë mjaftueshëm, për arsye se qoftë nga gjyqësori vendor, apo nga tribunali i Hagës, apo nga gjykatat në Serbi, janë dënuar diku 74 persona për krimet e luftës dhe krimet kundër njerëzimit. Mbi 13.000 qytetar janë vrarë në luftën e fundit në Kosovë, përfshirë këtu mbi 1.500 fëmijë. E derisa fati mbi 1.600 të tjerëve vazhdon të mos dihet ende. Serbia vazhdon të mos kërkoj falje për krimet e kryera e vazhdon të mohoj luftën gjenocidiale në Kosovë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e quajtën të rrezikshëm dhe të papërgjithshëm para lajmërimin e Milorad Dodikut për ndarjen nga Bosnia.
Ambasada e Shqipërisë në Sarajevo reagoi pasi kreu i Republikës Sërbe tha se do të dalë me propozim pas 30 ditësh për ndarje patësore. Shqipëria rikujton se shkputja e Republikës Sërbe e vë integritetin territorial, sovranitetin dhe karakterin multietnik të Bosnjë-Hercegovinës në rrezik. Ndaj këtyre deklarimeve reagoi edhe Bashkimi Evropian, duke theksuar se nuk toleron sjellje që e rrezikojnë sovranitetin dhe tërsinë territoriale të Bosnjë-Hercegovinës. Krimet e kryera në Kosovë vazhdojnë të mbulohen, por edhe ligjëresht të amnistohen nga Serbia. Nga 57 të akuzuarit për krimet e luftës në Kosovë, 25 prej tyre gjykatat serbe i kanë liruar, kurse vetëm 11 u janë shpallur dënimet. Të dhënat janë të mbledhura nga fondi për të drejtën humanitare në Serbi. Në Serbi zbatohet drejtësia e pjesëshme për viktimat e krimeve të luftës në Kosovë, me numër të pamjaftueshëm të aktakuzave. Si pas të dhënave të fondit për të drejtën humanitare, gjithsej 12 procedura lidhur me krimet e kryera në Kosovë janë zhvilluar dhe po zhvillohen pranë Departamentit për krime lufte të gjykatës së lartë në Beograd. Ndër ato lëndet janë Podujeva, Suhareka, Gjakova, Trnja, Rudnica dhe Qushk. Deri më tani me akt gjykime janë përfunduar 9 procedura. Nga 57 të akuzuarit, 25 u liruan dhe vetëm 11 u dënuan me akt gjykimin përfundimtar, duke përfshirë 2 shqiptar dhe 9 serb. Sa viktima civile shqiptare morën drejtësi në gjykatat në Serbi. Fatkeqësisht vetëm 77 viktima janë përfshirë në procedura që janë përfunduar me akt gjykim përfundimtar në Serbi deri më tani. Në mesin e rasteve të lidhura me krimet kundër civilëve shqiptar, vetëm 3 lënd, Podujev, Suharek dhe Trnje, kanë akt gjykimin përfundimtar. Dy raste janë në proces, Rudnica dhe Qyshk, ku gjykimi për krimet në Qyshk ka 14 vjet, që vazhdon dhe tani është dhën akt gjykimi i shkallës së parë. Varezat masive dhe mungesa e llogaridhënies janë një problem i veçantë. Kishte një operacion të mirë organizuar për nxjerrjen e trupave të civilëve të vrarë. Në Serbi janë gjetur 5 varreza masive me gjithsej 952 trupa të civilve shqiptar. Varri më i madh është në Batajnic me 724 trupa të identifikuar, ndërsa të tjerët u zbuluan në Peruqac me 84 trupa, Petrovo, Selo, Rudnica dhe Kishevak me 11 trupa. Si pas vlerësimit të fondit, në Serbi mungon vullneti politik dhe mbështetja për të zgjidhur çështjet e krimeve të luftës ndaj shqiptarve të Kosovës dhe për të filluar përballjen me të kaluarën. Rajoni i Dugagjinit sot përkujtoi rënjen e 16 luftëtarëve të lirisë në bjeshkën e Belegut. Ata që shpëtuan të gjallë, risjelli në kujtesë heroizmin e atyre që dhanë jetën për liri. Janë bërë 25 vjetë nga rënja heroike e 16 luftetarëve të liris në bjeshkën e Belegut, por bashkë luftetarët nuk i kanë harruar momentet e vështira për shumë të lavdishme të këtyre trimave gjatë misionit për shpëtimin e luftetarëve të plagosur të UÇK-s. General Daud Haradinaj thotë se të vetëdijshëm se po shkonin drejt vdekjes, trimat të UÇK-s nuk u rekundën për asnjë milimetër përballë forcave armike që kishin ngritur pusi. 24 maj është në shënim të kreta se ngjarje 3 ditore, kështu thonë që një dy luftim i jashtëzakonshëm. Dhe aty ka pas një përballje, kështu thonë fyt për fyt mes ushtrisë dhe ushtarëve tanë, ku edhe një pjesë e tyre ranë dëshmorë. Dihet që komandant Abdyli me shokët e vetë, domethënë deri në minutën e fundit, deri në fishekët e fundit, kanë rezistuar mos milion bashkëlëtarë të ty në plagosën që binë durë forcave serbe. Rezistenca juar dhe vullneti juar një shumë më ma sa prita tyne. Dhe kemë rezistuar në ma bashkë me komandantin Abdyli Moshkollaj, deri në orët e mbrëmjes. Për mos milion të plagosën më ranë në dorët e armikut. Po ishëm pa hangër, ishëm pa pi, ishëm të lodhën, të lagën, edhe po ishë vëlleti shumë i matë na për me arrita dhe qëllimin që kishëm na. E krenare për gjithmonë për veprat e djemve të tyre të rënë janë në ndoket që kur nuk u likshtuan. Sa herë në këtë kërëve, të një me knjashme, edhe kur nuk kërë, jo me ljumë të rënë, në tonë që janë në shku për gërë. 16 luftetarët të UÇK-s
ushtar të batalionit gardist Shkëlzen Haradinaj ran më 24 maj 1999 në bjeshkën e Belegut, ndërsa 15 të tjerë mbetën të plagosur. Vazhdojmë tutje me informacionet të tjera. Në gjukatën themelore në Ferizaj, në procesin e rigjykimit të akuzuarit Dardan Krivaça e Albër Sidiu, janë deklaruar të pafajshëm për vrasjen e Marigona Osmanit. Krivaça ishte dënuar me burgim përjetshëm, Sidiu me 15 vjet heqje lirie. Rastin ndaj tyre është hyrë në rigjykim nga gjukata apelit. Dardan, pranon pasin. Dardan Krivaça dhe Albër Sidiu gjatë seancës së rigjykimit deklaruan se nuk ndjehen fajtor ndaj veprave për të cilat akuzohen nga prokuroria. Ata ngarkohen për veprat penale, dhunim dhe vrasjen e Marigona Osmanit. Për shkak se Dardan Krivaça në kohën e kryes së veprimeve, të tij që kanë çuar në vdekjen e të ndjerës, ka qenë në ndikimin e substancave narkotike në tërësi. Nuk i ka bërë asnjë tekst apo analizë e toksikologjisë. As të ndjerës dhe as Dardanit, që është obligim ligjor, nuk është bërë asnjë test e ADN-s, janë bërë disa analiza sipërfaqësore, disa ekspertiza që nuk i plotësojnë kushtet ligjore. Pas trajtimit, në mes tjerash edhe vërejtje të dhëna nga gjykata apelit, në fund do të bindim trupin gjykues se Albër Sidiu nuk është përgjegjës për vepra penale për cilën po e akuzon Prokuroria Themelore Ferizaj. Prokuroria tha se mbetet në deklarimet e thëna më parë, kurse avokati i familjes së viktimës tha se nuk ka pasur nevojë të rigjykimit, pasi që të gjitha që janë kërkuar janë thënë në procesin e parë gjyqësor. Ka qenë totalisht jo e nevojshme rikthimi dhe vendimi i gjykatës apelit është shumë konfuz për mendimin tim, për shkak se nuk është e mundur një të caktohet një ekspert për motin e mizërisë. Ajo është e drejtë komplet që e ban gjykata shkollëspore, nuk e mot ato ekspertit. Seanca tjetër është paraqitur që të mbahet më 11 qershor me administrimin e provave dhe të dëgjimit të ekspertëve nga mjekësia ligjore. Rasti është kthyer në rigjykim nga ana e gjykatës së apelit. Krivaça është dënuar me burg të përjetshëm e Sidiu me 15 vjet burg. Në rastin e ditës së presidentit, në Shtëpinë e Pavarësisë është promovuar libri Liria si imanencë njerëzore me përmbledhje të fjalimeve të ish presidentit Ibrahim Rugova gjatë periudhës 1976-2005. E pranishme ishte edhe presidentja Vjosa Osmani. Libri Liria si imanencë njerëzore, i cili përmban fjalimet e presidentit Ibrahim Rugova për gjatë viteve 1976-2005, të përzgjedhura nga autori Munish Hyseni, u promovua në ditën e presidentit. Presidentja Vjosa Osmani tha se dita e vendosur nga presidenti historik Rugova është ditë e simbolikës shtetërore për Republikën. 24 maji është datë e historisë sonë moderne dhe lidhet me 24 majin e vitit 1992, kur u mbajtën zgjedhjet e para prej të cilave presidenti Rugova mori drejtimin e shtetit tonë ende të pashpallur në atë kohë. Presidenti Rugova ishte dhe vazhdon të mbetet udhërrëfyesi ynë, ora e mirë e Kosovës dhe ndërtuesi i aleancave tona strategjike me Perëndimin, e në veçanti me aleatin ton kryesor e të pazëvendësueshëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kopjen e parë të këtij libri, presidentja Osmani i adhuroi zyrtarisht zonjës Fana Rugova, bashkëshortës së presidentit Rugova, kurse autori tha se fjalimet e ish presidentit janë argumente teorike e praktike. Joja përkatësishtia e fituar nga shkolla metoda të ndryshme, jo vetëm letrare, estetike, por dhe filozofike, mundësuan Rugovën që fenomenet i interpreton, argumenton e t'i shpjegon, duke mos mbetur vetëm në rrafshin teorik, por dhe në atë praktik, do më thonë të analizave konkrete. Libri është botuar nga Biblioteka Presidenciale Ibrahim Rugova me mbështetjen e presidentës Vjosa Osmani.
Të ndëruar shikues, si që unë jam edhe në hyrje të këtij edicioni të zgjeruar informativ, në kuadër të rubrikës intervista, kemi planifikuar të flasim me nënkryetaren e Kuvendit të Kosovës, zonjën Saranda Bogujevci, e cila ndodhet në Lituani për të marrë pjesë në takimin ku do të pritet bëhet edhe lobim për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Nga dhoma e lajmeve dhe nga dhoma e transmitimit, janë duke e bërë përpjekje në vazhdimësi për të vënë kontakt me zonjën Bogujevci, e cila ndonë se ka konfirmuar parashitjen e saj në këtë transmitim të drejt për drejt në magazinën informativet mbrëmjes, ende nuk është përgjigjur në thirjet e vazhdueshme të ekipit RTK-s. Gjatë këtij edicioni, ne do të bëjmë përpjekje sërish për të kontaktuar me të, dhe deri në fund do të shohim nëse do t'ja dalim, apo zonja Bogujevci nuk do të përgjigjet. Vërtetarë që nuk është hera e parë që ndodhë kështu, pasi që në disa rastet të tjera ka pasur edhe tëftuar tjerë cilët e ka konfirmuar pjesëmarrjen, por pastaj nuk janë lajmëruar, sido që tjetë mbetet në përgjegjësinë e secilit përfaqësues të institucioneve dhe përfaqësues të popullit që të japë përgjegjësinë vetë natyrisht në rastet të tilla. Ne do të vazhdojmë magazinën me të tjera informacione. Në Prishtinë u mbajt debat mbi vështërsitë e punësimit të komuniteteve pakic nga shoqëria civile, u tha se ka shumë pjesëtar të komuniteteve që janë të arsimuar, por numri i të punësuarve mbetet ende i ulët. Legjislacioni ekzistues nuk adreson se çdohet punësimin e komuniteteve jo shumicë. Prandaj zyra e kryeministrit së bashku me disa organizata tjera diskutuan rregulloren e pranimit në shërbimin civil. Ju e dini që edhe pse kemi pas më herë do të thotë legjislacion në fuqi, asnjëherë se kemi pas si themi progresin e zbatimit të tyre, sidomos kur ka të bëjë me komunitetet, në mënyrë të veçantë do të thotë për komunitetet rom, ashkali dhe egjiptian. Dhe për ta futë në funksion dhe për pa progres të zbatimit të ligjit, si qeveri do të thotë kryeministri ka kriju një mekanizëm institucional për ta nxitë dhe promovu punësimin e komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian. Kuadrët nga komunitetet pakic ekzistojnë, por papunësia tek ta megjithatë mbetet e lartë. Kur i kemi pas marrë dhënat para 5 viteve ose 6 viteve, kemi pas dikun rreth mbi 30.000 të punësum në institucionet publike, prej cilëve vetëm 111 veta kanë qenë të punësum nga komunitetet romashkali egjiptian. Sidoqoftë, së fundi, 17 persona nga komunitetet në Kosovë janë bërë pjesë të FSK-s. Jam shumë krenare që sot mundemi me numru, kemi faktet për ata që janë tash punësuar në policë, në raundin e fundit, 17 prej komunitetve romashkali egjiptian në rekrutimin e fundit. Po edhe në FSK që janë rekrutuar kohën e fundit. Në këtë rryes diskutimi u adrezuan edhe pa barazit tjera në përpjekje për të siguruar përfshirjen e komuniteteve në sektorin publik. Nga sot për 5 ditë në Prishtinë mbahet Festivali i Arkitekturës. Brenda kësaj kohe do të ketë shumë aktivitete. Filloi edicioni 5 i Festivalit të Arteve dhe Arkitekturës, Prishtina Arts and Architecture Festival 2024. Të veçanta do të jenë mbajtja një sfilate mode, koloni artistike, puntori, ekspozita dhe aktivitete të shumta. Është edicioni 5, është Prishtina Arts and Architecture Festival, cilin e zhvillojmë për çdo vit për fund vit, ku promovojmë të arriturat, rezultatet edhe punë të studentëve, kryesisht bashkë me profesorë. Edhe në këtë vit, të më thonë, gjatë i festivalis do të bëhet hapja zyrtare, ku do të hapëm edhe një ekspozit me punë studentëve, çdo kat objektit ka profilet ndryshme edhe punë vepra studentëve bashkë me profesorë. Vërtet jam, kur thash i privilegjum, jam shumë i kënaqër me punën dhe talentet të cilet kanë këta student. Kështu që gjatë këti viti jam munduar të trajtoj tema ma tepër akademike, ku duke respektuar elementet figurative. Kuadër të festivalit të arteve, Departmenti i Dizajnit të Modës bën ekspozimin e punimeve të studentëve në ambientin e fakultetet. Kemi punimet të dizajnit të modës duke filluar nga pjesa e moodboardit, skicimit, prezantimit të materialeve, video e cila është zhvillu në kuadër të lëndës së patronave e cila e tregon procesin e punës së studentëve. Këtu kemi paraqit domethënë një aplikacion që është me augmented reality AR, e cila na mundëson me vendosë një derë, teleportuese në kurë reale,
dhe në moment që personi që e ka telefonin dur, mundet me hy me një galeri orte. Në mbyllje të festivalit pezitor, dy studentëve më të mirë do të ndahet çmimi Shoqërinë Imani i themeluar vitin e kaluar. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë ka urdhëruar Izraelin të ndalë ofenzivën në Rafah, duke thënë se situata humanitare në rripin e Gazës është katastrofike. With regret that the catastrophic living conditions of the Palestinians. Si pjesë e presionit çdo herë më të madh ndërkombëtar ndaj Izraelit, Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë, gjykata më e lartë e OKB-s, ka urdhëruar Tel Avivin të ndalon ofanzivën në Rafah, të hap kalimin kufitar të Rafahut dhe të mundëson levizin e ndihmave humanitare, si dhe t'i jep hyrje në Gaza hetuesve dhe misioneve të kërkimit të fakteve, dhe të raporton para gjykatës rreth këtyre masave brenda muajit. Urdhëri u lëshua me kërkesën Afrikës e Jugut dhe është pjesë e një kërkese më të madhe afrikano-jugore për hëtimin e krimeve të mundshme në Gaza dhe ndalimin e operacioneve të cilat kanë detyruar pjesën më të madhe të popullsisë së Gazës të zhvendoset. Njëkosisht, përfaqësuesit e GND-s kanë thënë se situata humanitare në Gaza është katastrofike dhe se më shumë se 900.000 palestinez nuk kanë qasje në ushqim, ujë apo ilaçe, edhe pse urdhëri u prit si fitore nga ata që po tentojnë të ndalojnë operacionet izraelite në rripin e Gazës. Gjykata ndërkombëtare, edhe pse mund të jap urdhra dhe vendime, nuk ka asnjë mënyrë të detyrimit të shteteve që të përmbahet urdhrave të GND-s dhe pritet që udhëheqësia në Tel Aviv do të injoron edhe këtë vendim. Në kryeshtetin e Azerbejxhanit, Baku, është hapur një ekspozit e jashtëzakonshme në të cilën mund të shihen veprat e artit të krijuara nga mbetjet e ndryshme. Qendra inkluzive për zhvillim dhe kreativitet e ka organizuar një ekspozit e jashtëzakonshme në kryeqytetin e Azerbejxhanit, Baku, në të cilën janë paraqitur veprat e artit të krijuara prej mbetjeve të ndryshme, si që janë copëza metali, plastike apo gjami, si dhe qese nga polieteni apo materiale të ndryshme të letrës. Si pas organizatorve, qëllimi i kësaj ekspozite nuk është vetëm të paraqet artin e krijuar, po edhe të jetë protest ndaj indiferencës së njerëzve ndaj problemeve të ambientit. Dhe të ndërruar shikues, rubrika pa koment që sa po ndoqëm, të regon edhe fundin e lajmeve të fundit për sonte, kjo pëndodhë gjysë më ore para kohës e zakonshme, përshkak se, si që thamë edhe pak më parë, eftuara dhe konfirmuara, për zhvillua një bisedë sonte lidhur me takimin e Asamblesë përgjithshme të Këshillit e Evropës, që mbahet në Lituani, në nënkryetarja e kuvendit Saranda Bëgujevci, ndonëse e ka konfirmuar pjesëmarrjen që nga mesdita në këtë emision, në momentet e fundit nuk është lajmëruar kur e kemi telefonuar, pos që ka thënë se i ka dalur një mbledhje papritur dhe se ka kërkuar që kjo të bëhet nesër, ndonëse insistimi ynë ka qenë i vazhdueshëm që ajo të mund të lidhet sonte, pasi që takimet ndodhin sonte dhe ngjarja është sonte, prandaj kemi pasur interes që ta përcjellim në momentin e duhur këtë ngjarje, por sido që të jetë, e thamë edhe pak më parë, kjo nuk është asgjë e re. Disa herë na ka ndodhur që në momentet e fundit të konfirmuarit për zhvilluar biseda në lajmet e fundit kanë thënë që nuk mund të bëhen pjesë e emisionit për arsye të ndryshme. Jo vetëm,
Më falë, Ardon, jo vetëm në lajmet e fundit, por në të gjitha edicionet informative dhe emisionet e drejt për drejta, kjo është edhe kostoja një parpor me atyre emisioneve live, mund të dalin momente të planifikuara, të dërsojnë mysafirët, të kemi të lashe teknike e të ngjashme, por sonte nuk ishte diçka që u bë për fajin ton, ndonjë problem teknik ose i internetit, por zonja Bgujevsi, siç duket, i ka dalur diçka e paplanifikuar dhe mbeti pa u realizuar kjo bisedë. Do të planifikojmë herë të tjera me të. Faleminderit që ishit me lajmet e fundit, miru pafshim. Natën e mirë.